Polumbarët e Reneas kanë bërë të mundur gjetjen e trupave të pajet të dy të rinjve, të cilët së mbrëmjen e së premtes ishin futur në ujrat e rezervuarit në fshatin Qatron të Korçës, por pa mundur që të dalin dot prej andej. Pas një pritje prej më shumë se 20 orësh për ardhjen e polumbarëve, janë dashur pak minuta kërkim nga këta të fundit që të gjendëshin trupat e dy të rinjve. Kushëri të Rej dhe Berti Tahirllari u denoncuan të zhdukur tek policia mbrëmjen e së premtes nga familjarët e tyre, të cilët hodhën dyshime me njëherë sa ata mund të jenë mbytur, pasi një banor i zonës kishte gjetur rrobat e tyre në breg të rezervuarit. Por vetëm pas rrekën e së shtunës, rreth orës 14:15 minuta, u bë mundur gjetja e tyre. Pritje gjatë për ardhjen e polumbarve ka provokuar revoltimin e familjarve të dy të rinjve, të cilët janë konfliktuar edhe me policinë që nuk i ka lejuar t'i bënin vetë kërkimet. Tashi të rrim në vetër këta bura të bëjmë të rrim t'i le me vlatë t'ati brenda. Êshtë turp për neve një, është turp. Turp, tërk ta bura, këtu t'i bëjmë të rrim t'i le me ati 24 orë. Ju është thënë që polumbarët po do vinin në orën 5 e gjithë? Në orën 5, në orën 6 të mëngjezit janë këtu, në thanë, ku janë, janë, shko sa vati, djeli vati lartë. Tashi do t'yën vetë, do t'yën vetë, të bëjmë një zidë, të mlidhemi të tërë, t'yën ati, t'inxerim, që do bëjmë, të presim me. Çfarë ju kanë thënë? Kur do vinë polumbarët? Polumbarët janë në Vlorë, na thanë. Varet kur janë nisur nga Vlora, ku e dimë ne kur janë nisur? Dimë ne vetë tash. Trupat e dy të rinjve do t'i nënshtrohen ekspertimit mjekologjor përpara se t'u dorëzohen familjeve për rritet mortore.